mira të dënuar në burgjet e vendit dhe miliona euro shpenzime nga taksat e qytetarve. Kushtet mirueshme, sëmundje, dhunë dhe abuzime të ndryshme në burgjet tona. Të sëmur mendor në institucionet e vuajtjes së dënimit. Si futet droga, kanabisi, telefonat dhe sendet të ndaluara në qeli. Mbi popullimi i burgjeve me të dënuar që kanë kryer vepra penale qesharake. Mungesa e dënimeve alternative dhe rehabilitimi të burgosurve pas dënimit. Kjo hyrje në fakt ishte për të pasqyruar një panoramë të ngjashme në Shqipëri. Këtu jemi në Spitalin e Burgut të Tiranës. Dhe ky nuk është një film. Pacientët që po afrohen drejt nesh janë të smur mendor, të cilët kanë kryer krime të ndryshme në të kaluarën. Gjestet e tyre janë të pakontrollueshme, ndërsa shihet qartë gjendja e rënduar psikike. Ata duhet të rehabilitoheshin në një spital normal psikiatrik, por në fakt po mbahen të burgosur. Një shkelje e rëndë kjo e të drejtave të njerëzit. Të gjithë këta të smur mendor jetojnë në kushte shënjërzore dhe degraduese. E sigur të mos mjaftonin kaq, ky spital, që më shumë ka të çmendur se sa të burgosur, ka vetëm një mjek, psikiatër. Jemi mjekët, të cilët jemi 5-6, kuptohet aktualisht jemi dhe me mungesa. Ja, është edhe stafi infermieror, janë disa infermierë. Por çdo pavion është, do të thënë, ka infermier, kujdestar dhe gardiane, do të thënë stafi policor. Mjek psikiatër, sa ka pyetur? Aktualisht vetëm unë jam mjek psikiatër. Në disa raste, punonjësit e policisë dhe gardianët janë ata që menaxhojnë situatën kur ka përplasje mes të sëmurëve mendor. Story vëzhgoi ambientet e brendshme të spitalit të Burgut, ku investimet aty mungonin prej disa dekadash. Këto kushte kanë 30 vjet që vazhdojnë. Spitali është një ndërtesë e vitit 1930. Dhe ka shërbyer ndër vite si spitali i burgjeve. Dhe nuk është vendosur asnjëherë. Efektivët e policisë së burgut duken të përgatitur. Prania e një televizioni i ka detyruar që të vishen me uniforma, edhe pse prej kohësh nuk e kanë një të tillë. Deri më sot, për policinë e burgjeve nuk ka patur asnjëherë uniform, por secili prej tyre e ka bler me paratë e rrogës mujore. Që në hyrje, korridori të jep panoramën e parë të këtij burgu. Nëse hyjmë në ambientet e brendshme, shohim që dhomat janë të ndryshme dhe sipas rëndësisë së të burgosurve. Dikush ka një televizor brenda saj, dikush ka kushte më të mira dhe ndonjë tjetër jeton në dhoma të degraduara. Kjo është një dhomë ku janë akomoduar
tretës mur në spitalin e Burgut. Mure të mykur, krevate jashtë përdorimit dhe kushte shnjerëzore. Edhe ky boliri që shihni nuk është funksional. Pra, në mes të dimrit, këta të burgosur përdorin ujin e ftohtë. Ndërsa këtu, jemi në një tjetër dhomë, ku muret e çarë janë veshur nga posterat e aktorëve të Hollywoodit. Edhe këtu, kushtet janë skandaloze, as pak në përputhje me të drejtat e një njeriu. Në këtë dhomë është një tjetër i dënuar. Ai ka pikturuar të gjithë muret, duke shprehur edhe gjendjen e tij të dëshpëruar. Kjo është dhoma e rinit të burrave. Ata dalin çdo ditë dhe qëndrojnë këtu për rreth 2 orë. Por ky ambient, përveç mureve të lartë dhe të coptuar, nuk të ofron asgjë tjetër. Pamjet e jashtme të spitalit të Burgut ishin akoma edhe më të tmerrshme. Muret të çarë, tarraca të paizoluara, dritare të zhveshura dhe obore të rënuara. Në këtë tunel, që sot është kthyer në kënet, kanë vuajtur dënimin disa prej antarëve kryesor të byros politike. Në qoftë se vu tre gjërimeve tuaja, pat një tunel, një bodrum që ishte në godinën e dorës dhe flitet se aty kanë qenë gjithë antarët e byrës politike që janë dënuar në të kohë, kanë kaluar në përmjet ati bodrum. Kurse sot ajo është i papërshtatshëm dhe nuk është funksional. Ajo që shihet si më pozitive në spitalin e Burgut është raporti me stafit të këtij institucioni dhe të burgosurve. Drejtori i spitalit të Burgut, Apostol Luca, viziton çdo të burgosur, dëgjon kërkesat e tyre dhe brenda mundësive plotëson dëshirat e tyre. Brenda këtij institucioni dëgjon raste të çuditshme. E tillë është historia e Safete Malajt, një moshuar 77 vjeçare. Ajo ka bërë një krim padashje në vitin 2005 ndaj vajzës së saj. Unë ndodhem këtu, kam bërë një gabim, kam plagosur vajzën time. Padashje. Ave, prandaj e jam këtu në Burg. Këtu në Burg kam 13 vjetë. 13 jam brënda. Dhe fëmijët, vajza më vjen. Se i ke padashje, jo që të vazhë vajzën tim. E zurin që qëllova kotu, doli plot e zurin një që nësu. Jo unë, po si familje. Kjo është gabimi parë, jemi në prejkëri. Mora bleva një pistolet, a ditë je bleva e bëra dasmë. Do provoja pistoletën. Vajza ishte duke harvo, e goditin që këtë nësu. Ja kështu, ka qenë. Nuk ka qenë me sherë, që të zishim e të rishim. Për këtë krim të letë, e moshuara është dënuar rreth 3 vite e 6 muaj, por, sot asaj, janë bërë plot 13 vite në burg. Edhe si kur gjykata, të kishte dhënë dënim maksimal për të, pra 10 vjet burg, si që parashikon kodi penal, sërish Safetja, duhet i ishte jashtë burgu. Por, ajo vijon dënimin. Arsyeja është shumë e thjeshtë. Një ngërsh institucional për ta rehabilituar në azilin e pleqve ka bërë që 77 vjeçarja të vazhdoj burgun bashkë me 22 gratë të smura me ndërisht. Unë të duhet dalë në burgu edhe të shkojnë azilin e shumë mirë për mua. Nuk duhet të rrimë me këtu.
edhe shtetit nuk i kam bërë një dëm që të kem një dënim, si familje. Ngërgji i Safetës është e ligjet në fuqi. Për arsye se Safetë ka një vendim gjykate për mjekim të detyruar. Po dhe që Safetja të dali në jetë normale, duhet që të ketë garant një person nga familja që të kalojnë me mjekim ambulant. Por deri tani ne nuk kemi parë që të vinë njëri nga familja dhe ajo ngelet në spitalin e Burgut për arsye se nuk ka një person që t'i dalë garant. Nuk e di se si të funksionoj, por në qoftë se do kishte njëri që ajo, edhe në qoftë se s'ka familja, ajo mund të rri shumë mirë në një azil leq, për arsye se ajo është normale dhe nuk ka pas asnjëherë tendenca agresivitetin. Safetja është një nga rastet e pacientëve të rehabilituar. Pas krimit, e moshuara, kaloi një fazë depresive. Por sot, ajo është rikuperuar plotësisht dhe sipas mjekëve, nuk përbën rrezik. Të marrim rastin hipotetik të Safetës në një institucion civil, pra po të ishte shtruar tek spitali psikiatrik. Safetja mund të dilte me mjekim ambulator, të jetonte normalisht, si çdo ismur tjetër, të kontrollojnë dinamik absolutisht. Safetja shërben si katalizator edhe për ruajtjen e qetësisë të gratës mura mendrisht. Por, për mjekët, Safetja nuk duhet të qëndrojë në spitalin e Burgut, pasi gjendja depresive mund t'i rikthehet si pasojë e kontaktit të vazhdueshëm me të smurët mendor. Nuk përbën rrezik për shoqërinë Safetja. Safetja, domethënë, mund të jetë si çdo i moshuar tjetër, i cili merr një mjekim ambulator jashtë. Sot, e moshuara 77 vjeçare është penduar për krimin e kryer 13 vite më parë. Që kur e bëra atë gjest, unë vajta të pia helbi, unë më kapën fëmija ma hoqë, qishë. Fëmijët që e vizitojnë e kanë braktisur. Nëse fëmijët do të pranonin të ëmën në shtëpi, atëherë Safetja lirohet më një herë nga spitali Burgut. Por ata refuzojnë të marrin, por i marrin vetëm pensionin. Pensionin e marrin, ove marrin pension të mirë, edhe pensionin e kam lënë që ja hanë se s'jam në ato nëna. Që ta maj se ka marrë 13 vjetë, unë marrë mirë pension. Pensionin e kam të mirë. Spitali Burgut të Tiranës nuk është i vetmi institucion i vuajtjes së dënimit që mban të smur mendor. Këtu, jemi në burgun e Zaharis, i pozicionuar në periferi të qytetit të Krujës. Sapo ynë, kundërmon një ere pakëndshme. Edhe këtu, janë të burgosur të smur mendor. Deri para pakosh, këtu ishin mbi 70 të dënuar, ku gjykata është prehur me masën e mjekimit të detyrueshëm. Shteti nuk i ka dërguar në një spital psikiatrik, siç ndodh në çdo vend të botës, por i ka bashkuar me të burgosurit e tjerë normal. Kemi kërkuar që ky institucion të mbyllet pasi kushtet janë në të vërtet, në kushtet e trajtimit shënjërzor dhe degradues janë persona të cilat vuajn nga sëmundje kronike, sëmundje shumë të rënda, dhe persona të cilët janë në sëmundje psiqike dhe që në fakt nuk duhet të ndodheshin në këtë institucion, sepse janë me masë mjekësore mjekimi detyruar. Një rekonstruksion që ka filluar tashmë, është rekonstruksion i dy godinave të Burgut të Lezhës, që me rekonstruksionin e tyre këto do përshtatin do kthehen në spitalet burgje dhe të gjithë këta të dënuar që janë tek ky burg që sa po flasin që janë me mjekim detyrueshëm do transferohen tek një burg tashmë i rikonstruktuar bashkohor për të kaluar aty dhe kjo pastaj do kalojnë në konservim.
Fenomeni të smurve mendor është i pranishëm edhe në burgun e sigurisë së lartë në Fier. Me një investim prej 16 milion eurosh dhe me parametra si pas standarteve të bashkimit e Europian, ky institucion i vuajtjes së dënimit ka rreth 700 të burgosur, mes tyre të dënuar që vuajnë nga shëndeti mendor. Aktualisht ne kemi 13 vjetë atë cilët të drejtojnë me probleme shëndetit mendor. Ka dhe personat tjerë të cilët nuk jenë atë fazë, dhe më të në cilët janë vërsu në mjekët si të tjilë. Ka një rritje të numrit të personat të dënuar me problemet të shëndetit mendor në sistemin e burgjeve dhe në jo pak raste ka pasur tentativa për vetvrasje apo dhe vetvrasje duke quar deri në përfundimin e jetës e këtyre shtetasve. Por, problemi me të smurët mendor ekspozoi një tjetër fenomen, atë të shpërdorimit të fondeve publike. Të dy qeverit, si në kohën e Berishës, por edhe në të tashmen, kanë zhdukur miliona euro të destinuara për ndërtimin e një spitali psikiatrik ligjor. Ky spital do të rehabiliton të gjithë të dënuarit që vuajnë nga sëmundjet mendore. Saga e abuzimeve nis fillimisht në vitin 2006, kur qeveria miratoi një plan për ndërtimin e këtij institucioni. Plani i qeverisë Berisha ishte që të ndërtoi një godinë në qytetin e Durrësit dhe për këtë u akorduan rreth 1.3 milion euro. Spitali psikiatrik ligjor u inaugurua nga ish-ministri i drejtësisë Enkelejda Libejaj në vitin 2009. Unë besoj që sot kemi nesur dhe kemi hedhur hapin e parë në këtë ndërmarje kaq të vështirë, por dhe kaq fisnike. Por pas inaugurimit, godina vijoi të mbetej bosh. Dhe sot e kësaj dite, nuk dihet se për çfarë përdoret. Madje, ende mbetet e paqartë se ku avulluan paratë për kompletimin e brendshëm të godinës. Në mandatin e dytë të qeverisë Berisha, ministri i Shëndetësisë, Petrit Vasili, nuk i rehabilitoi të smurët mendor në godinën e re të Durrësit, por i dërgoi në burgun e Zaris në kushte tepër çnjërzore. Aso kohë, përflitej se kjo lëvizje Vasilit u bë për të justifikuar dhënien e një tenderi për rikonstruksionin e Zaris. Megjithatë, akuzat nuk u provuan. Në vitin 2014, qeveria shqiptare i kaloi për administrim një truoll prej 12.600 metra shkatror Ministrisë së Shëndetësisë në vendin e quajtur Shishtufin për ndërtimin e një spitali psikiatrik ligjor. Pas vendimit të qeverisë, në vendin ku do të ndërtoi spitali psikiatrik ligjor, shkuan dy ministra të kabinetit Rama, Ilir Beqa i Shëndetësisë dhe Mimi Kodheli e Mbrojtjes. Jemi duke diskutuar me Komisionin e Bashkimit Evropian të mund të gjejmë dhe financimet për të filluar ndërtimin e këtij spitali, sigurisht bashkë me kontributin buxhetor që duhet të japë qeveria shqiptare. Beqaj tha se kjo godinë do të ndërtohet me fondet e Bashkimit Evropian dhe një pjesë nga buxheti i shtetit. Por sot e kësaj dite nuk është vendosur asnjë tull dhe fondet nuk dihet se ku kanë avulluar. Përveç të sëmurëve mendor, në burgje ka edhe të sëmurë me HIV/AIDS. Kryesisht, ata mbahen tepër të izoluar dhe nuk u lejohet kontakti me njerëzit. Megjithatë, problem mbetet mënyra diskriminuese e trajtimit të tyre. Në burgje shqiptare sot ka njerëz të cilat janë me HIV ose me SIDA, me SIDA të cilat rrezikojnë jetën e shumë të burgosurve të tjerë. Çka do të thotë që ne jemi duke ndjekur këtë problem, ka një në burgun e Fierit. Ky person është në prag të vdekjes, plus momenti tragjik që do të jetë, uroj Zotit që mos të transmetoj këtë lloj sëmundje të burgosit të tjerë. Kjo është çështje alarmante. Ky është një fakt me të vërtetë i frikshëm, sepse këta persona janë të rrezikshëm si për veten e tyre, po dhe për të burgosurit e tjerë. Qoftë ta që vuajnë nga sëmundje kaq të rrezikshme siç është HIV/AIDS, qoftë edhe personat të cilët vuajnë nga sëmundje mendore. Personalisht, unë kam hasur gjatë ushtrimit të profesionit edhe personat të cilët vuajnë nga sëmundje të rënda mendore, siç është skizofrenia, të cilët janë në kushtet e vuajtjes së dënimit.
Këto rrethana shumë institutet të botës, shumë sistemet të së drejtës në botë, do shprehëshin qartësisht jemi duke dënuar sëmundjen dhe jo njeriu. Sepse në radhë parë ky person do të nënshtrohet kurimit, do të shohë një ekzaminim. Duke qëndruar sërish tek shëndeti të burgosurve, një tjetër çështje delikate ka të bëjë me ndryshimet e reja ligjore. Sot, një i burgosur, i cili mund të jetë në gramat e fundit të jetës së tij, nuk lejohet të shkojë pranë familjes. Ai duhet të vdesë në qelinë e tij. Me hyrjen në fuqi të ligjit 35 në datën 1 gusht të vitit 2017, dispozita që kishte të bënte me lirimin e të burgosurit për shkak të gjendjes shëndetësore që ai ishte në prag të vdekjes, aktualisht kjo është fuqizuar, çka detyron që të gjithë të burgosurit duhet të presin vdekjen në qelitë e burgut ose në dhomën e dënimit. Kjo është bërë për të shmangur tentativat e arratisjes, ku në të shkuarën janë përdorur raporte falso me sëmundje vdekjeprurse dhe për pasoi janë liruar kriminal të rrezikshëm. Kemi folur për trajtimin e të smurve mendor dhe me HIV AIDS në burgjet shqiptare. Por këto nuk janë problemet e vetme. Komiteti Shqiptar i Helsinkit dhe Avokati i Popullit përmendin gjithashtu raste të dhunës apo abuzimeve seksuale në burg. Ankohen gjithashtu lidhur me çështjet e sigurisë, pra vendosjes së tyre në dhoma me persona të papërshtatshëm dhe që mund të përbëjnë rrezik për sigurinë dhe për jetën e tyre, ka patur dhe ankesa për sa i takon rasteve të ushtrimit të dhunës, për disa prej cilave ne kemi reaguar dhe publikisht. Dhe edhe pse ata kanë kryer një vepër penale, ata s'duhet të kenë standarde njerëzore. Këtu jemi në burgun e të miturve në Kavaj. Ky institucion mban 9 të dënuar minoren. Kushtet janë normale, me hapësirë argëtimi dhe edukimi. Një minoren i takon të ketë 4 metër katror banim dhe 9 metër kub ajër. Ne jemi kujdesur që jo vetëm këto parametra të jenë të zbatushme dhe të domethënë të i kemi të garantuara, por edhe kushtet e jetesës brenda. Jemi kujdesur që të jenë të një niveli të lartë. Minorenët janë të dënuar kryesisht për vepra penale të lehta. Trajtimi i tyre kërkon një vëmendje të veçantë, pasi ata duhet të riintegrohen sërish kur të kenë lënë qelinë. Fatkeqësisht, këtu kemi mungesë të punonjësve social apo të një psikologu për të trajtuar gjendjen e tyre emocionale dhe të rënduar nga pesha e krimit të kryer. Në organik është parashikuar një psikolog i cili për momentin mungon. Në fakt është e domosdoshme, por mendoj që së shpejti do jetë i pranishëm. Të dhënat e siguruara nga Top Story tregojnë se popullësia e burgjeve në vitet e fundit ka pësuar një rritje të vazhdueshme. Referuar këtyre statistikave, shohim që nga viti 2013 deri më sot, kemi një rritje me 10% të burgosurve. Mbi popullimin në burgje, paraqet një shqetësim serioz për administratën e burgjeve, e cila duhet të siguroj strehim të përshtatshëm dhe të përmbush nevojat bazike të jetesës për një fluks gjithnjë e më të madh të burgosurish. Faktorët e rritjes së numrit të dënuarve janë të ndryshëm. Në burg bien njerëz të padrejtisht. Ne kemi gjyqtar, prokuror, të cilët nuk dënojnë ata që bëjnë krime serioze dhe të rënda, për në bazë të një pagese ose ku diun me mjete të korrupsionit, ata gjejnë pra gjithmonë kriminalë të vërtet, gjejnë mënyra se si të shpëtojnë burgut. Por ama kemi fatkeqësisht në këtë vend prokurorë dhe gjykatë, të cilët në këmbim të korrupsionit janë gati të fusin burg dhe njerëz pafajshëm dhe kemi shumë raste të tilla. Kemi burgosje për shkak të vjedhjeve, që është një arsye ekonomike. Kemi burgosje për shkak të trafiqeve, që është një arsye e një veprimtarie të paligjshme për të krijuar kapital ekonomik. Kemi kanosje
apo kërcënime, apo qoftë edhe vrasje për shkak të borxhave. Pra prap kemi një element ekonomik. Që do të thotë, vijnë për shkak të pamundësive ekonomike për të garantuar jetesën në mënyrë të ndershme, po patjetër edhe për shkak të formimeve jo të dhura dhe jo të mira sociale që precipitojnë pastaj në krime apo në vepra të tjera penale të cilat janë të dënueshme. Deri më sot, nuk është bërë asnjë analizë hetimeve që të tregojnë shkaqet e krimit. Ky hetim do të ndihmonte padyshim në hartimin e një politike penale kombëtare dhe parandaluese. Sipas ndryshimeve që pësoi Kodi Penal në vitin 2014, një numër veprash penale, për të cilat mund të jepej një mënyrë alternative dënimi me gjob, sot dënohen vetëm me burg. Të tilla janë dënimet për veprat penale qesharake, që nga shkelja e qarkullimit rrugor, vjedhja energjisë elektrike apo ndërtimet pa leje. Këtë e tregojnë edhe statistikat e siguruara nga Top Story. Vetëm gjatë një viti, janë dënuar 526 persona për lidhjet palishme të energjisë elektrike dhe 3372 persona për drejtim automjeti në gjendje të dehur. Pra, ambientet e paraburgimit janë të imbushur me këta të burgosur. Dënimet të tilla kanë shkaktuar në disa raste edhe tragjedi të rënda familjare. Mjafton të kujtojmë aksidentin e ndodhur në maj të vitit 2016, ku një makinë u përplas në aksin Plepa Kavaj. Për pasoj, humbën jetën dy fëmijët, 3 dhe 5 vjeç, të cilët po udhëtonin bashkë me nënën e tyre, për të takuar babain e mbajtur në paraburgim për një ndërtim pa leje. Shumica popullatës së sistemit të burgjeve janë të dënuar, të cilët i përkasin kategorive vulnerabël, të dënuar për vepra të zakonshme, jo detyrimisht me rrezikshmëri të theksuar shoqërore. Shqipëri, në 100 çështje që shkojnë në gjykatë, 97 marrin fajsi, 2 ose 3 mund të marrin pa fajsi. Është gjendje skandaloze fare, çka do të thotë që të gjithë paragjykohen përpara se të gjykohen. Ne shohim individ që vjedhin kapakët e rrugëve, që vlejnë shumë herë më pak dhe dënohen me 10 vite burg ose 5 vite burg, duke filluar tek miturit, dhe ne sot kemi shtetarë që vjedhin shumë herë më tepër që nuk dënohen asnjë ditë burg. Kjo lloj klime kërcënimi, pra shantazhi me taksidar, me burgje, me ku diun, me ligje të cilat ushtrojnë dhunë dhe forcë mbi të doptin, i bën njerëzit që të mos ta shohin shtetin si diçka të tyre. I bën njerëzit ta shohin shtetin si armikun e tyre, si diçka me të cilën ata janë në rivalitet, si diçka me të cilën ata janë në luftë për mbijetesë. Vetëm dënimet alternative mund të rregullojnë uljen e numrit të burgosurve. Pra, nëse arrestohet një person për konsum të tepërt të alkoolit gjatë drejtimit të automjetit, ndaj tij do të ishte më e vlefshme të jepej dënim alternativ, si shërbim ndaj komunitetit me punë të detyrueshme. Dhe prokuroria dhe gjykata mendoj që duhet të luani një rol më të mirë në këtë drejtim, sepse legjislacioni ynë procedural parashikon dënime alternative, parashikon masa alternative të arrestit në burg. Jo detyrimisht një person duhet të shkojë të gjykohet dhe të arrestohet në burg, kur ai mund të qëndrojë në shtëpi apo të ketë forma të tjera të mbikëqyrjes elektronike, me qëllim që ky person të mos i shpëtojë organeve të drejtësisë. Por do duhet parë dhe kjo pjesa e ndëshkueshmërisë dhe pa drejtësisë në ndëshkueshmëri, sa të nënës, sa të njerëkës, që do të thotë që a janë të gjithë këta të ndëshkuar në mënyrë të drejtë dhe në mënyrë të barabartë? Shërbimi i provës është gjithashtu një tjetër mjet i dënimit alternativ në sistemin penitenciar. Në një vepër penale jo të rrezikshme, i dënuari mund të mbahet në mbikëqyrje pa qenë e nevojshme që të kryej dënim me burg. Në këtë mënyrë, të dënuarit kanë mundësi të riintegrohen në shoqëri, duke bërë jetë të barabartë me qytetarët e tjerë, por nën monitorim për një periudhë kohe. Në të në Shqipëri, qëllimi dhe përpjekja është në këtë drejtim, por kuptohet që burimet financiare apo shtrirja me burime njerëzore në territor e bën të vështirë që të arrij këtë qëllim. Në burgjet e vendeve të ulta, të cilat janë si modeli më i suksesshëm në Europë, rehabilitimi i një të burgosuri nis që në fazën e gjykimit. Psikolog, sociolog dhe shumë në punës të tjerë vjen në dispozicion të dënuarit, që të kuptoj peshën e fajit dhe të integrohet në shoqëri.
Rehabilitimi fillon që në momentin që individi paraqitet në sistemin e gjykimit. Nëse në dy pjesët e para të Top Story kemi pasqyruar kushtet në burgje, tani do të flasim për sigurinë e tyre. Për shkak të godinave të amortizuara dhe pas një perimetër sigurie, tentativat e arratisjes janë raste të përsëritura her pas here. Nga arratisja e Mirta Filit nga burgu i Drenovës e deri tek kthyerja e sigurisë së burgut të Burrelit, janë vetëm disa nga ngjarjet më të rënda të ndodhura vitet e fundit. Ka problemet e sigurisë, problemet e veta që dhe njëse problemet të fjatë mbartura, është problem, një vënd me riske edhe për problemet e korupcionit që mund të ndodhët që nga stafi policor, që nga i punojci i regjimit të brëndshëm, regjimit të jashëm. Por, më spektakolari, do të mbetet tentativa arratisjes së gazmen Brakës, i njohur me Nofkën, Gaxhaj, dhe i konsideruar si Forti Vlorës. E gjithë ngjarja ka ndodhur në qendër të Tiranës, në burgun 302, në vitin 2005. Ish drejtori i policisë asaj kohe, Petrit Ismaili, rrëfen momentin kur zburuan një tunel nën toksor. Si ngjarje, domethënë mund të jetë ngjarje më sofistikuar në historinë e arratisjeve nga burgu shqiptare. E sofistikuar qoftë nga mënyra e organizimit dhe qoftë nga investimi, edhe periudha e gjetur nga profesorët e interesuar për të arratisur ka qenë gjithë në mënyrë ideale, pasi në burg kryeshin punime. Biles atë ditë në mëngjes është futur edhe një traktor me zinxhir brenda burgut për sheshuar atë, dhe gjitha këto me sa duket ishin rrethana të favorshme për të organizuar këtë. Ngjarja ishte pa precedent dhe policët e burgut ra në gjurmët e tunelit krejt rastësisht, pasi një pjesë dyshemes u përpi nga toka. Duke mos patur orientim, kishin humbur në fakt orientim në lartësi dhe kishin dalë pak poshtë shtresës betonit, ku u konstatua edhe një çar nga stafi i policisë aty, u konstatua një çar. Në atë moment ne më tepër ka kurioziteti, duke dyshuar mos traktori që kaloi krijoi placaritje në asfalt, e hapëm atë dhe kur u pa me njëherë një lampë ndezur atje, pra ata me sa duket ishin përgatitur për të filluar punën aty. Përhapjen e tunelit ishte punuar prej disa ditësh dhe niste nga dyqani luleve e deri tek dhoma familjare e pritjeve. Teknika e punimeve ishte njësoj si kur të hapej një tunel miniere me trar dhe tuba irimi. Tuneli nga ana e dyqanit kishte filluar me zbritje vertikale një rreth 10-12 metra, pastaj kishte vazhduar lëvizja horizontale poshtë kolektorëve dhe infrastrukturës në rrugore, domethënë. Në thellësi kanë përdorur edhe matrapik të vogël. Po lopatë gjenire kështu mjetet të vogla. Tuneli ishte me diametër mund të ishte rreth 80 metra më tepër. Dhe mbaj mend që kishte edhe tubë nga këto fleksibël, domethënë për të bërë qarkullimin e ajrit. Pra ishte galeri e vërtetë. Pra definicioni ishte në dhomat e takimeve. Të të nëmërë bëjnë takime në familje, në dhomat veçanta në ambient e burgut. I gjithë maskimi ishte një dyqan lulesh, që prej disa kohësh kishte trullosur edhe sigurinë e burgut 302. Lulet përdoreshin si maskim për të nxjerrë thasët me dhe. Një plan gati-gati i përsosur arratisje. Na bënte përshtypje që nuk shiteshin lule në fakt. Dhe kjo thonë po këta zonë këta aktivitet të para burgut, por gjithsesi nuk e kemi konstatuar faktikisht që ka lëvizje. Ish drejtori burgut 302 tregon se për këtë ngjarje nuk u arrestua asnjë, sepse autorët kishin humbur gjurmët. Nuk është arrestuar asnjëherë i zotit dyqanit luleve, ato kishin bërë një paraprgatitje, pra personi që kishte marrë dyqanin e luleve ishte person anonim me dokumenta të falsifikuara, kishte bërë kontratën dhe banon në një apartament që përsëri ishte marrë me qira nga një person që nuk u identifikua asnjëherë. Pas këtij incidenti të ndodhur, Gaxhaji u transferua në burgun e sigurisë së lartë në Burrel. Sot, tentativat për arratisje
janë të shumta. Por, krahas tyre, ndodh shpesh edhe thyerje sigurisë së brendshme nëpërmjet sendeve të ndaluara. Këtu nuk bën përjashtim asnjë burg, as ai sigurisë së lartë. Ku e kap shumë familjar dhe persona të cilët kanë ardhur për të takuar të dënuarët me lëndë narkotike, me telefonat celular, me mjete prerëse, me karta SIM e me shumë domethënë gjëra tjera. Gjithashtu kemi edhe katër punonjës policie të cilët janë të arrestuar sepse kanë tentuar të fusin lëndë narkotike apo telefona. Në këtë video, shihet se si një punonjës i burgut të Fushë-Krujës është kapur në flagrancë duke tentuar të fusë një aparat celular. Gardiani 56 vjeçar ka fshehur nën shollën e këpucës një iPhone dhe fishën e karikimit. Video të tilla ka plot në burgjet shqiptare. Celular, drog, mjete prerëse dhe plot sende të ndaluara futen kryesisht për të dënuar me vepra penale të rënda. Një javë po që përpjeku që të futej lënda narkotike nëpërmjet një sasie mishi që ishte ngrirë dhe kur shkriu mishi që u kontrollua, ishte sasie konsiderueshme lënda narkotike që futeshi për të dënuarit. Për të parandaluar këtë shkelje, qeveria shqiptare ka propozuar një ligj për të izoluar kriminalët e rrezikshëm, të cilët vijojnë aktivitetin kriminal me persona jashtë burgjeve. Nisma ligjore bazohet në modelin italian, i njohur me emrin 41 bis dhe u aplikua ndaj Koza Nostrës. Në bazë të propozimit, parashikohet që takimet me familjarat e personave me rrezikshmëri të lartë të regjistrohen audio dhe video. Po ashtu, për këto persona, parashikohet reduktimi i qëndrimit në ajrim në mjedise të hapura. Një tjetër problem që hase në burgjet tona është mbipopullimi, i cili vjen nga një sër shkaqesh të ndryshme. Më kryesorja, siç treguam në fillim të dokumentarit, është ajo e shtimit të kategorive për veprat penale dhe mungesa e dënimeve alternative. Mendoj që gjykatat më së fundmi në periudhën e referuar aplikojnë masat alternative dhe mendoj që me këto ritme nuk mund të akuzojmë në tërësi sistemin për mos aplikim të masave alternative. Mbipopullimi në burgje është një shqetësim që ka çdo qeveri në Shqipëri, për të vërtetës, dhe ndoshta edhe çdo qeveri në gjitha vendet e rajonit. Shtimi të burgosurve përkthehet në kosto për buxhetin e shtetit shqiptar. Gjatë një korespondence të Top Story me drejtorinë e burgjeve, ne mësuam se për të mbajtur një të burgosur, duan rreth 486 euro në muaj. Kjo është një shifër tepër e lartë, e cila te i kalon pagën minimale të një qytetari shqiptar. Shumë familje shqiptare jetojnë më në varfëri se sa jetojnë të burgosurit, që në fundit kanë bërë një vepër penale, kanë vrarë, apo kanë kërcënuar, apo kanë vënë në rrezik jetën e dhjetra qytetarëve. Është një shifër e konsiderueshme që po ta krahasosh me kostot të cilët paguan një student ose kostot e edukimit të një studenti nëpër fakultete shumë e ulët. Nëse marrim statistikat zyrtare të të dënuarve për veprën penale, shkelje rregullave të qarkullimit rrugor, rezultojnë vetëm për muajin maj 2018 115 burgosur. Kryesisht janë dënuar për drejtim automjeti në gjendje të dehur ose pa patent. Kodi i penal parashikon për këtë vepër nga 10 ditë deri në 3 vjet burg. Nëse marrim një minimum dënimi, një muaj, atëherë këta 115 burgosur do t'i kushtojnë shtetit shqiptar rreth 55.000 euro në muaj. Pra, një shifër e konsiderueshme, kur mendojmë që kjo është vetëm një nga veprat penale që mund të konvertohet me dënime alternative. Ne, si shtet, investojmë rreth 350 milion euro në vit për arsimin. Referuar një rregulli përpjesëtimor si kundër e bëm edhe me të burgosurit, ne shpenzojmë nga taksa pagusit shqiptar rreth 40 euro në muaj për një nxënës apo student, kushdo që është i regjistruar në sistemin arsimor të gjitha cikleve. Që të thotë 15 herë më pak gati se sa për një të burgosur. Përgjithsisht, vendet europiane praktikojnë dënime administrative me gjop të majme për drejtuesit e automjeteve. Pra, një zgjidhje do të ishte që këta 115 të dënuar të paguanin secili një gjop prej 1000 euro,
Kështu, buxheti do të shtojë me dy fishin e shumës, që mund të humbiste nëse do t'i burgoste. Fusim një ignorant në burg për shkak se ka kryer një vjedhje, dhe ai ri 3 vjet në burg pa bërë asnjë lloj veprimi, dhe vetëm vegeton dhe vetëm konsumon këtë shtet, ai do dal po aq ignorant sa ka hyrë. Dhe është një kontingjent që të përsërisë të njëjtën vepër penale nesër pas nesër dhe po prapë na rëndojnë xhepat tan për të akomoduar dhe për të vazhduar pjesën tjetër të vuajtjes së dënimit që mund të vijë. Kostot e të burgosurve janë të larta gjithandej, dhe këtu nuk bën përjashtim as Shqipëria. Një pjesë e mirë e vendeve të Europës juglindore nuk i kalojnë 6-7.000 euro në vit, përveç Greqisë, që është 9.000 euro. Ndërkohë, Italia ka një kosto prej 12.000 eurosh dhe Britania rreth 12.000 pound në vit. Ish ministri i drejtësisë ka lënë sirtarin e institucionit që drejtonte edhe një projekt për burgjet private. Britanikët kanë jo privatizim burgjesh, por ndërtim i një burgu i cili shteti merrte përsipër që të jepte pjesën e të burgosrëve, pra pjesën e të dënuarve, që t'i mbanin në ruajtje, ndërkohë që pikërisht ai që do të kishte në administrim edhe pjesën e burgut, sigurinë e kishte shteti. Ajo që mbetet më e rëndësishme për të burgosurit është faza e lirimit. Në Shqipëri nuk ka një strukturë të mirëfillt të riabilitimi për të burgosurit. Të burgosurit dalin pas një dënimi disa vjeçar dhe shohin ndryshimet e dukshme, që nga infrastruktura e deri tek zhvillimet teknologjike, kulturore dhe sociale. A e riabiliton të sjelljen kriminale? A kemi në riabilitim të saj sjellje që fundja përkohësisht mund të jetë ulur, po mund të ketë një shpërblim nga ana tjetër në momentin që ligji nuk funksionon? Tendenca e fundit edhe në Zvicër, me sa u lumtova, ishte që kompanitë të mirëfillta biznesi, të cilat mund të kenë themi implante paketimi apo implante proceseve të punës të cilat i bin me fuqi punëtore, mund të krijojnë një partneritet me institucionet shtetërore apo me drejtorinë e përgjithshme të burgjeve në varësi të Ministrisë së Drejtësisë për të krijuar një bashkëpunim i cili konsiston në ngritjen e kapanoneve për të ushtruar procese pune të cilat do të ushtrohen nga të burgosurit. Në fund të top storit, por jo për nga rëndësia, do të prekim edhe trajtimin efektivve të policisë që punojnë në burgje. Praktikisht, ata kalojnë gjysmën e jetës dhe shpesh konsiderohen si të burgosur me uniformë. Kushtet e punës janë skandal. Ai ushqimin e ka me lekët e veta, transportin me lekët e veta, uniformat me lekët e veta, që është skandal. Puna e tyre është tepër e vështirë. Gjatë filmimeve për realizimin e këtij dokumentari, në disa burgje, vije re gjendje depresioni efektive të policisë. S'kemi ambulanca për të shu të dënuarin në spital, në urgjens, për të shu punojësin e policisë. Tu kemi 24 institucione penitenciare dhe s'kemi një kuti të ndihmës shpejt për punojësin e policisë. Të unifikojmë pagat e punojësit policisë të burgjeve të bëjnë deri të paktën të punojësit policisë të shtetit, ose punojësit e mjekësisë që punojnë në sistemin e burgjeve. Janë pagat janë të ulta. Sot, në Shqipëri janë 24 institucione të vuajtjes së dënimit. Ne pasqyruam vetëm disa prej tyre, ku problemet ishin vërtet të rënda. Por, në sistemin penitenciar, investimet vijojnë për të rritur sigurinë, kushtet dhe trajtimin dinjitoz të të dënuarve.